është e vështirë për ta shtruar në del pyetje, për të shtruar pyetje si thua, për të diskutuar bashkërisht, por ndoshta mund të ketë diçka, një element shtuar që mund të shtohet nga pyetja. Ndoshta në formën e pyetjes. Shumë një pyetje interesante është sa ka ndonjë çarje të madhe mes eksperiencës së tyre të këtij organizimi gjatë këtyre të muajve dhe asaj eksperiencës studentore fare. Si e ka rikonfiguruar jetën studentore pra sa mbytet ose brenda kësaj hapësire filloi organizimi. Jam dakord me atë që thoshë Samedini, është ideja e tij për kryerja e tij, por ama mund gjendet pikërisht në këto praktika, le të quajmë minoritare në termat të vështirë influencës, ne jemi ende minoritar, domethënë sado mirë të kryjm punën tona këtu, efektet tona edhe në termat të përhapjes në jetën universitare janë akoma të dobta. Por ama publika mundet të shihet si diçka e cila po ngjizet tashmë. Çka do të ishte një lloj sinteze me disa ide publike se edhe konkrete si ne postuar. Po na se nisi nga ideja e privates, nuk do të harruar që privati është përjashtues, si çdo partikularitet. Pa partikularitet do të jemi ku jemi në këtë zonë të hapësirës, në kjo zonë e hapësirës të përjashton çfarë do të gjejë tjetër. Po cili është kriteri që përjashton privatja, qoftë si ide, qoftë si praktik universitare? Po kriteri kryesor është kriteri ekonomik. Do të përmbarësi të hapësirës për të paguar, dikush hyn ose jo në universitet. Nga ana tjetër, privatja synon ose fitimin, ose një farë kuptimi rendimentin ekonomik. Që ajo që ndodh nëpërmjet draft reformës është ata e quajnë universiteti i ri publik. Një farë kuptimi do të ishte forma e re universitetit privat. Që thotë, forma e re universitetit privat mund të mos synoj fitimin, kuptimin e një dividendit ndarë, pra ma duhet këtë rendiment dhe eficiencë ekonomike. Që thotë, mos shpenzohet asnjë para shtesë për posa të që janë ndjedhur tani. Edhe nga do mgjitet nga studentët, nga reklamat e biznesit, edhe gjithçka tjetër. Nga në tjetër, privatja, dhe të dhe të theksuar, sepse nuk para bie shumë sy, privatja funksionon së brëndshmi si pas një logike despotike. Privatja është një despotizmi shpërndar, që thotë, çdo institucion privat, brenda saj, duke funksionuar si pas logikës financimit e kështu me radhë, është një subjekt, institucion despotik, që thotë zëri atyre që hedhin para, është zëri dominues. Në qoftë se sot universitetet private kanë një pronar, pronari është despot aty brenda. Pronari vendos kushtet e gjithçkaje. Dhe kjo nuk e them, kjo nuk është teori konspirative, kjo është organizimi ligjor i çfarë lloj sipërmarrje private. Sidomos aty ku nuk ka grupe të organizuara punëtorësh. Mund ta quaja pjesërisht despotike në rast se nëpër ato që quhen universitete private do të ishte do të shkojë sindikate këta apo kësha studentë. Tani mua më vret pak gjumë termi universitet privat se e çiksi oksimoron, dy terma që përjashtojnë njëra tjetër, po pa të për konvencion. Universiteti është universal, privati është mohim universal, që bie thuar dy gjëra të mund të tha, njëkohësisht po për konvencion, po e përdor si sot. Nga ana tjetër, cili është roli i pedagogut në universitetet e sotme private që do të jetë roli i pedagogut nesër në universitetet e reja për shumë së privat o publik. Me thonë se nëzojnë pak kritikë ekonomisë politike. Është fuqi punëtore. Fuqia punëtore ka vetë një liri. Liri të ashesi vete në momentin kontraktual. Me të rrët në brëma, fuqia punëtore që vjetë jetë mëmbja në rastin e universitetet, duhet të ndjekë qëvimin, ritmin,
formën e funksionimit. Ki përcaktohet nga dikush tjetër, prej përcaktohet nga pronari. A ka lirin sot një punëtor në fasonerie ta përdorë makinën në mënyrë të ndryshme nga që e vendosë pronari para praktikisht? Jo, sepse ai është pjesë e këtij mekanizmi. Dhe kjo pastaj na ndihmon të mos habitemi me faktin që ku ka një reformë të tillë sponsorizuar nga pronarët e universiteteve private, të gjithë një regjiment kushtarak flasin dhe mbrojnë pikërisht këtë reformë. Dhe po flasim edhe për këtë fuqinë punëtore intelektuale brenda universiteteve private. Dhe e habitshme është pastaj që në votime të caktuara, universitetet private shihen si tempu të lirisë akademike dhe thuhet, universitetet private ka liri akademike sepse akademiku nuk pyet shtetin. Unë nuk di një rast, qoftë edhe një rast vetë, që liria akademike të shkojë kundër interesit atij që ka pushteti aty brenda. Liri është mendosh ndryshe nga pushtetari, jo mendosh ndryshe nga një subjekt abstrakt që ne po i quajmë shtet. Po ashtu, studenti është klient, dhe universiteti është ndërmjetësi midis studentit klient edhe fuqisë punore pedagogike. Edhe herë, këtë nuk e them vetëm si kritikë në universitetet private, por këtë e them si kritikë paraprakisht ndaj asaj që po quhet që nesër do të konferohet universiteti i ri, universiteti i ri publik, një universitet i bazuar në eficiencën ekonomike, e gjëra së natyrës. Nga ana tjetër, konkurenca është e kundërta e vetë kritikës. Shikoni ligjërimin privatës. Gjithçka mund të jetë përveç se vetë kritikë. Gjithmonë kritika fituat shkon jashtë. Fajin e kanë ata, fajin e ka shteti, universiteti shtetor, fajin e kanë privat konkurues, por gjithmonë roli ynë është të mbrojnë të marrjen tonë. Po ama universitetet duhet të ishin mbi të gjitha sferat e kritikës. Çdo kush që merre me dije. Përveç tjera, ne kritikon dhe vetën e tij. E jo më pasaj institucionin e tij. Që ne sot çfarë bëjmë? Ne po kritikojmë institucionin në cilin punon dhe jeton. Dhe logjika e konkurrencës bën pikërisht mundu këtë lloj mungese të vetë kritikës. Më kritika është gjithmonë propagandë kundër rivalit, kundër kundërshtarit. Nuk ka kritikë, ka reklamë. Sepse duhet konkuruar, duhet mbijetuar ekonomikisht. Ne na duhet një lloj sigurie ekonomike në mënyrë që kritikën t'ia drejtojmë vetes. Në rast se duhet ta shesim veten me dëmos, në rast se duhet shesim vetëm produktet e punës tonë me dëmos. Atë nuk kemi kohë për vetë kritikë, se marrim veten qafë. Bëhemi pa punësushëm, bëhemi pa lakmushëm nga tregu. Ne duhet të shesim problemet edhe të ekzagjerojmë atë. Ndërkohë që duhet bëni ne themi të kundërt. Dhe pikërisht si mohimi i këtij mohimi mund të flasim disi për idenë publikës. E cila duhet të hapur universalisht. Vetëm e hapur e thënë për të gjithë ata që i bashkon një kusht të caktuar, që është pikërisht provimi për bashkë. Si ta kritike ndaj gjithçka që mendohet si e paravendosur dhe mbi të gjitha, meqense universiteti nuk është një ishull i lumtur që s'ka të bëjë me shoqërinë, një lloj hapje ndaj shoqërisë, po ndaj cilit dhe cilve element shoqërisë, ndaj cilve dhe particularitete shoqërisë. Ndryshe nga propozon draft reforma, që thotë, universitetet duhet hapen ndaj kujt, ndaj bizneset. Pa reforma thotë, roli i universitetit ose thjesht universitetet janë shumë të mbytur ndaj kujt, ndaj fortëve shoqërisë. Ndërkohë që universiteti i hapur ndaj atyre që nuk kanë zënë shoqëri. Jo ndaj të fortëve të cilët duan të sankcionojnë dhe të legitimojnë forcën e tyre duke u bërë aktor universitar. Që në vëndës të hapët dyre bizneseve, të hapët dyre të themi shoqatës ose të verber, një sindikate punëtore, një përfaqësuesi të papunëve, sepse universiteti publik dhe t'ishte pikërisht dhe t'ishte pikërisht të rënë, të përkuvizonte dhe ripërkuvizonte probleme shoqërore dhe mandej pastaj kishte zgjidhje alternative, edhe social-ekonomike, ndaj këtyre problemeve shoqërore. Nga ana tjetër, ky universitet publik, kjo universitet mirëfilli publik nuk mund të jetë gjë tjetër përveç se demokratik. Që thotë, përveç se i kushtetuar nga subjekti universitar, nga ky subjekt i pandashëm, pedagogësh edhe studentësh. Në studenti nuk mund të jetë qenie pasive që pëson atë çka ligjërohet në klasë. Studenti është bashkëprodhues. Që edhe me pyetje më, si thua, më naive të mundshme. Edhe pyetja më naive të mundshme vendosin krizën, një ligjërim të caktuar edhe si thosh mund të thonë një artikulim të ri. E lëre më pastaj një rast se organizohet në këtë formë ku studenti edhe provon bashkërisht të vërteta
të caktuar. Dhe mbi të gjitha, universiteti publik I Mirëfill Publik është vetë kritik, po nuk është vetë kritik. Pra, po nuk kritikoj pozicionin e vetë, raportin e vetë në shoqëri. Mënyrën e funksionimit të brendshëm, atëherë nuk është më publik. Mund të jetë ndaçi një agjenci tregtare vetëm burse, ndaçi një burokraci shtetërore që justifikon pagën e vetë duke I dhënë raportet përgjyshme shtetit që të vazhdoj financimin të. Universiteti publik është ai që vendos vetëm gjithmonë dyshimin. Që vendos vetëm gjithmonë krizën. Në një farë kuptimi, universiteti nuk është në krizë vetëm atëherë kur kriza evidentohet. Ndërkohë që universitetet tona sotme, publike, janë në krizë sepse shumë pak evidentohet kriza. Kjo do të mund ta, kjo është mund ta shërbej për Nga pikat draft reformista dhe sulmojnë më të e për universitetin publik është korupcioni, pafësia, rëpërsit financiare të tjimë. Ne drejta një po themi se... Edhe nga zgjimi seksuali. Edhe nga zgjimi seksuali për në bovëve, cilë e cilë javë në besën studentëve. Doja të pyetja, doja të pyetja me që drejta një interpretum situatën që është që si ta ndryshojmë atë. Si do t'ju përgjigjemi këtyre fenomeneve? Si mund t'a demokratizojmë nga poshtë universitetin publik? Cili është modeli më I dur për universitetin tonë publik që t'a kthejmë me përtet një hapsirë dje dhe emancipimi shoqirore? Dhe më thonë, dhe tani thamë se si nuk e dur universitetin? Që është t'a dinë si e dur atë? Ka njësma ndo një propozim konkret për universitetin publik? Në pedagogë. Të qështje që një vite janë vërtërë. Po këtë qështje nuk kanë përbëjt një reformë. Të janë krime. Të qoja në prokurorit dhe mere gjykata me. Në qovë se ka një gacim seksual, qovë se ka një korupcion, gjdo telefon që ju në banin do registrojë. Prokurorit direk, gjdo person vete dhëtë, së këllë a bazin nga smisë më mori lekë, më bëri nuk e dhëse qëfarë. Këtë nuk ka të bëjë reformë. Të ka ligje, Pa tjetër, vete, dhe kjo përgjigje duhet të dhënë. Kjo është krim, ku do në botë, qdo krim dënohet për të shkohet. Ska të bëjmë arsimin, aji person që është edhe pedagog, nuk ku është pedagog, aji është kriminal. Këtë vëllë në burë. Unë që ditëm, se ska të bëjë reforma me këtë. Por, ajo që është tjetër është, në po e marë përserit e... Erlin mësë mërë për debat. Pse mërë me privatën? Privatën dhe egzistoj dhe dojnë, dhe Duam një arsim dhe duam këtë. Privati, bëni që të doni nga ty e të egzistat. Me këtë ligje është privati po të regojt nëjim të debil që kërkohen financim dhe të kalohen nga publik. Pasi me këtë ligje, qëfar do bëjt qeveria? Do reduktoj në mund. Që do të dhe? Shumë studenta dhe qëfar bëjt një kërës më të universitet? Asgjë dhe, universitet dhe. Për individuaj, I natin me komëshien, pse vajzleti, vajgideli, më vajti, do të qoj. Pra, Privati fiton, dhe fitoj akon më te për student që do vendet duan dhe arsimon. Po pëse të merën me privat? Nga në tjerë, ajo që fuq që mungon, nga kam tonë edhe të kjo lëvizit, zyrë të rizonë, ishin me papi, nuk e ka kush jetë tijë, dhe vërtet kush jetë tijë. Këshilla së të dendorë nuk funksionon. Ka një interes, dhe e tijë, da, ka një interes, pëse, sa I kurrejta në një klub e thotë të si jo gjithë student, me një 50 mil lekë që e funë në qërë. Dhe marrë dhe 5 pje falas, në këtë qipa, kjo është motivi. Atere, I qeni komplet nga loja, shkonit e dekanit, zyrë të arizoni dhe I thoni, zyrë të dekan, për këtë arsye, që dhe studentor nuk funksionon, pra nda I sot e duke këtë bashkë me ne. Zyrë të arizoni dhe parës dhe dekan. Një pedagoga për një sistem nuk funksionon, e tipse? Se ju nuk funksionon. Shumica ju e vinë se duhet të kalujnë falas më habu, unë jam pedagoga. Kanë kaluar atë javër që atë pëjë më mirë në shko, E ti nga rethjimi vetë në Tiran, shëqëria me mirë, lupe, kafe, mua petë. Kurse po t'i ishit jo, nuk ka pedagog që do nga të smonde seksualisht, nuk ka pedagog që do kërkon dhe para. Pas e para, ja u jebë një vetë më, mos u qani. Mua mi janë afruar kushet disa herë. Mi janë afruar, bile një kolegutim I thonë, njësa mirë njohës, për ati që jebë nuk me lekë. Studenti është mirë njohës pedagogët, pëse I mërë lekë. Pra nda mos e shikoni fajnë këtë pedagogët. Falas fajtën, vetëm fajtën dhe kejo nuk mund të shumë. Si tonë, një këshilë bëjtë. Po, në që përse I pedagogët, mërë lekë. Qa dhua, unë të japë 300.000 lekë, se?
Po dia 100 mijë lekë ti dhe 1000 çafë. Sepse pedagogu nuk funksionon si vetëm si individ brenda institucioneve, por funksionon më tepër si krim i organizuar. Se edhe pedagogu mund ta marrë 300 mijë lekë, mund ta marrë 100 për vete. Po ca ndon me tektalin, ca ndon me konsertin, ca ndon me. Për vete e merre ta themun. Nuk e pashkoj se duket vetja trim, pasi ka përballë frikacak. Për vete e merre, edhe nëse akon kohë tani instancë më lartë administrative, më në universitetit, ose e shojmë të japin në drejtë prokurorisë. Se pedagogu dhe parë nuk kemi unitet më në vetë studentëve dhe gjitha është se këtu gjitha institucionet që mund t'japin në drejtë si janë të korruptume dhe janë edhe të kalbizume edhe vetëm mund përjashtorë të nëson mund. Sa herë këtë përgjë? E përgjohat më armët kimi, ja dollë. Në kursin tim ishte një gocë që se lejon të regjistroj gjithë klasa u qua, ja dollë. Ja dollë, më futë, dekani të është e jo, se priste fare. Ja dollë. Tani kur sërim, bjullon regjistrime dhe thanë jo, ishte trejta studentin të regjistrojt. Ba, ja dollë. Provo dhe i se dini. Sa herë këni vërru? Ja dollë, një të sën që ishte prejta e në budurit, ku fajnë dekani që në faqë që e dollë të. Qëko, u qua një protest, u qua dhe një protest, vajtët e detyruar. Po të mos kishit quar, ajo që ajo do të ishte kursi pa shkollë do ishte pa provim. Por u quan, morën një iniciativë, një guxim. Merreni gjithmonë. Atë që po bëjmë tani. Siç po bëni tani. Po, e vetmi gjë ajo që do kisha unë, domon gjatë kësaj është vërtet. Po sjet prezant në çdo fakultet dhe me një organizim tuaj paralel me këshillin studentor, është e vështirë të ju marrin seriozisht. Do thonë përsëri që është një grup studentë që okay, kanë qenë të bëjnë debate, pozitive shumë e mirë, po kaq. Dje del kryeministri dhe thot, jo valla do ketë, nuk do ketë, edhe ata do t'i fusim në rreth, kur ai deklaron që s'ka lekë. E thot do financoj edhe të tjerë. Ai thot o debit, o pshillohet keq ose e bën me qëllim. Ose ato ose ndërrojmë. Dhe është debit, dhe e bën me qëllim, dhe pshillohet keq. Edhe jurini. Ai thot jo vetë, unë lekë 10 vjetë deklaroni nuk do të financojë. Një qeveri që bën 1 miliard e 200 milion euro rrugë, nuk financojë ata darsimin, nuk është nuk ushtetut. Qeveria ka për detyrë të financojë rrugët. Po është, e shkruaj, ka për detyrë të financojë arsimin publik. Kushtetut. Është çështje prioritetesh. Të heqin lekët nga rrugët, të sjellin darsimin. Arsimi duhet, është i domosdoshëm. Pa arsim, jemi të humbur. Duhet. Le të ndryshojmë prioritetet. Kushtet e konviktit me reformë, okay, nuk e di se si mund futet në reformë. Çështje personale. Ngrihuni, çon. Çdo ditë, ti e thosh, më pa nëse zgjuat apo më po. Ti as vetë në dhomë. Pa një banjë, pa një dush, janë mia kushte minimale. Merë një nga drejtuesit, u hajde jetë me mua. Ai çështje që nuk ka nevojë për reformë. Ai çështje personale, gjithë studentët ngrihen dhe duan kushte. Reforma nuk e di se do ta fusi. Mund të fusi si detyrim që të akreditohet që një universitet duhet ketë edhe 4 godina. Në fundit të shështje personale, është njëri. Por, ju e kërkuani personalisht, nuk është shështje reformës. Por, jo, unë do të që në tu e kemi diskutuar sa herë dhe nësëm, në lidhje në të pyetja mësi nësëm, nëse kushe konstituane, se kushe përbërë në universitetin dhe gjithmonë themi student dhe pedagog. Po ta shohë është ta ma ndarë student dhe e përbërë në universitetin. Rolin pedagogu mund tjetë një rol parimor, mund të ketë rolin, si me thënë, të agitatorit, në këta mënyrë që e mendje ose kërbërë të qfarë. Po gjithë si i vetë pedagogu ka qfarë në farë, nuk ndikon në asë një mënyrë në tjithar këtë problemet që ngritë i flotë. Dhe më nësa do pare i morti e pedagogu, maksimumi që mund bëjë është që mund të thotë për një laft e këtu mund të mbaj edhe qëndrimin e ti të ndërgjegjsh, po themi dhe këtu mbyllet. Qështja është që këto gjithë të probleme që njën, gjithë të mënyra që ne synojmë për të transformuar me shtetin, gjitha këtu duhet vinë nga studente organizuar. Do të studenti që ushtron presion bi administratën, bi pedagogu, bi njërën, bi tjetën, jo studenti si individ, po studenti si kolektiv. Do të studenti ai i cili vendos një farë standardi, që pretendon një farë standardi, një farë logjike të funksionimit të universitetit, dhe të asaj dhe qëfar fajson universitetit ky studenti brenda universitetit. Deri dje, po themi, këtë rol e ka luajtur pak a shumë partia shtetë. Ishte partia ajo që kërkon dhe logari,
vendosë dhe kriteret të tjera, tjera, tjera. Dhe jo këthjesht kriteret këshu arbitrare, për themi cilësie, nota, për kriteret konceptuale, për këtë që po të diskutojmë sot. Përveç studentin, asë kush tjetër nuk mund të lojë këtë rol. Dhe, për më tepër, çështja e kriminalizimit, po themi, korrupsioni tjera, tjera, këto vinë si pasoj, dhe më jam dakord me parafolësin, këto vinë si pasoj e tjetërsimit të studentin për e universitetit. Studentin fundit është i knaqur që t'ja ca lep të marra të provimin edhe të mbledh mendjen. Kjo vjen si pasoj, si shtash, e transformimit komplet të marrëdhënies së studentit pedagogë, e rolit të studentit dhe rolit të pedagogë. Dhe kjo vjen si pasoj edhe njerë e mungesës së presionit që duhet ushtron të studenti mbi pedagogu. Në momentin kur ti zbën mësim fare, kur s'ke libra, s'ke kurikulash për tokë, tjera, tjera, gjitha këtë problemi, atëre studenti vjen përballë me faktin që unë duhet ta marr këtë provim në mënyrë që të hedh lumin si me të. Dhe kjo situatë, kjo marrëdhënie vjet, pikërisht sepse studenti nuk ka zënë vetë universitetit. Pra, nuk jam i mendimin që studenti hynë në universitet me qëllimin që unë të marrë një copë diplomë etike. Pra, studenti, ose në tërsin e ti, studenti ka ëndra për universitet. Thot, po kalojnë një statë ku do formësojmë si njeri, do marrë dje, jo ti është dje teknike, do dje, do një pjesë e kolektivi, ku do të gjizim dje në bashkë, si me thëmë. Ky është studenti parimori këtë ditë parë, sa më shumë kalojnë vite, dhe më shumë e kuptonë mënyrë se si funksionon sistemi. Që ta ndryshojmë të sistem funksionimit, duhet presioni studentor. Pa dyshim të këtu me mbështetjen e pedagogut, me mendimin e pedagogut, pa ma pa pasu një organizim studentor, atëre e kiqeni nga mundes më të ndryshoj në një. Dhe, gjë e fundit, unë jam dakord edhe që duhet bërë një farë formalizimi i lëvizjes, duhet. Sepse nuk mund të gjere vi thjesht me atë që, okej, okay, doli kjo draft reforma që duhet të kundështojmë si puna anë me kimike, edhe mund të vidhe dita edhe të dëmëzohet fare si draft reform po. Pastaj, që ndodh ditën tjetër, si më thonë. Ditën tjetër duhet që të institucionalizohet lëvizja ta. Lëvizja duhet të hajqë qafë e fare këta që janë këshilla studentor, dhe duhet të marri në vete, në dorë vetë, po të them, reformimin e universitetit edhe rolin që duhet ketë shumësia studentëve sa i përket marrëdhënies me universitetin. Një jemi në emergjente në njësa herë të draftit, dhe mos të bje në tajin e kërëministit dhe të kërëtare komisione. Kërëministit e pranoj Pavlo që është të tohë në të në të bjerë të draft në formë. Njësa gjonë që e draftit ashtu, do kemi bërë një matricë ta, kemi mëmbulluar në ndinë, është të që sharatë të një në një asë të një. Arlisi në drejtë dhe mbështesë dhe që sa që përveq i desë në herë që kërkimi tjesë i tjera tjera, në raport në shëgjërinë sa që universitetit duhet që një nga objektivat është të përkufizoj probleme të shëgjërisë dhe të përpiqet pja vizime. Tërko në rrasin konkret, qëfar ndodhë? Që ne nuk në jepet, nuk në rjojët pja vizime asë probleme tonë. Në vjetë, në kërkimi sa herë Pavio, në imponohet një reformë tërsisht nga jashtë. Komplet nga jashtë, pavarësisht se ata janë 11 akademik, nuk ka lidhje fare të qenë 11 akademik me procesin e tjerë, dhe e një të zjatë në cekë. Po të kutu kush e ka të nërgjës, të e gjithë në të batë në ekspresit e pare që nërgjës në zëgjën, në Kosovë, në universiteti e kristote, pikër ishtë atërë ku nuk ishte i lejuar, është në apërë, pare në muftë të tjerë, në në kone servis, atërë i kishtë universitet. Ndo shta, edhe sot është tentativ nga qeveria, nga kushtetja, në nga kush, për të shpallu të zdegu universitetin. Dhe pikërisht në që është kjo që ne me rezistencën tonë dhe zemi jo, që ka universitet. Dhe është vetëm rezistenca jo që të pjadu i një familjë të të nxalë universitetin. Dhe këtu duhet të themë që jemi të pallu një emergjensës, duhet të shkëmë për pjekës maksimale të kërkimin organizativ të ashtë që të... Se më ngazhdojmë të jetë dhe më kasë gjithë keqe, po duhet të kemi parasysh dhe nëse duhet për të kandalojmë të draft reformë. Gjithi me institucionalizimin që të njësme, arsyeja pse edhe e hapë në fillim e thamë nuk jo themi më si para 2 muaj që ne emër grupit organizativ mirë se erdhët, është fakti se në shumicën dërmuset ne që jemi grup
edhe po ti shohësh kanë nga fakulteti i historisë, nga fakulteti i filologjisë, nga ekonomiku, nga gazetaria, më të ndryshme, nga gazetaria, nga inxhinieria e ndërtimit, domethënë që është fakultet tjetër, pas që është universitet tjetër, ka domethënë studentë nga një shumësi fakultetesh edhe universitetesh që janë të interesuar me fol për universitetin, e kjo është një hap shumë i mirë i parë, që është herë për të kalu për te një nisme, për shembull një grupi studentësh shkencave politike, vit parë që mund të jetë komplet, domethënë privat ose thua si dëshirë. Edhe sot është fakt, domethënë edhe kjo që të paktën është një grup studentor nga fakultete universitete nga më të ndryshme, në zgjerime sipër, si për shembull në Durrës, në Lejsh, në Elbasan, që kanë shfaq, që kanë shfaq interes për të organizuar. Edhe kjo është një hap i mirë, një hap i parë shumë i mirë i hedhur për me hedhë drejt grupit si thua është një institucionalizimi i cili qëndron edhe pas ngjarjes. Të paktën këtë dim, pastaj ngjelet si procesi. Po akademisë grupë studentore, për shembull, një nisë nuk mund të qëndrojnë që ose nuk ka një model të caktuar, përveç kritikës ka një model vetëm një universitet. Edhe këtë pyetje e bëna shpars pavarësisht se s'kam kthyer përgjigje. Edhe cili është universiteti që realisht duhet? Vini që nuk mund të bjo në grasën e teknikalitetet dhe dhe ne mund të edosë edhe në pajin. Mund të tëllë të japë njësa kushtet publikës, të indesë publikës. Pasa që nuk kemi asë të gjendin, asë kur në në mbale që ti përkëthejmë të parime në mënyrë konkrete të organizimit të jetës universitarit. Ne nuk mund bëjmë asë gratësmi që bje vetë komisioni, kemi vetë referërës të demin. Përvesë e këto parime dhe atë kushtë dhe modeli gratës më zbatojnë. Ku shqivi një jetë e më zbatojnë. Ne po flasëm për procesin. Kemi parime dhe po flasëm për vimin dhe tojmë një proces të pandashë në këtë. Të reformësimit, ose të bërës publike të universitetet. Qabim një bëjmë draft alternativ, dhe jo bëshku institucion që do këtë të raport një institucion tjetër. Jo vëndë ishte e parakoshme, për dhe ishte tërsisht në kundështime e frëmën që duhem në bëmë për cilë. Në në që si e fërë? Ajo që në që të më shumë të reformë, a shpa kiste, sa i në rështë në konteksi shqiptarë. Kjo është problematika më dojtë kërësore, sepse të në mund me marrë shumë dhe një vëndin sektuar dhe ta të angazosh në Shqipëri. Në të mënyrë, lidhe të kërëshë dhe me pyne që ushtrua, që cilë është modeli. Normalisht që ne nuk mund të kemi një model, se situata sociale, politike, ekonomike, që e një vëndit caktuar është ndryshë nga jo. Që ne do të fokusohemi dhe kërësa që ka të bëjë të kërësh me kontekstin, që kohen sa të aftë në studentë të paguaj, sa të aftë janë institucionet caktuar e fokusohemi nevoja të tyre, që që me ndoj që nuk është edhe duhet një model caktuar, do të fokusohemi dhe nevoja e studentëve edhe institucionet aktuar, politika të sa ndiqe në to. Që që nuk është një formit sa këtuar që mund të ndiqe të si. Dhe se të sërë dhe një shka, këj model, për një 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 një, që ne mund të gjukojme dhe për të tekë një filmve tamë shtetërorë dhe komentarë, këj model, nuk është është i mirë për atë dhëmë dhe problemin e ka të rivendosja në një një kontekstit. Këj model, që është i modeli, po që universalisht neoliberal, përgjësisht neoliberal, është problematik sepse komercializohë universitetin anekam. Dhe kjo është problem dhe vërbet të Britaninë, që ose që duash ndjekim jetën publike Britaninë, të shonë që si shumica dëdëmuse e universitarëve, janë punë të modeteve tjela. Në nëse sa debat i gjallë të bëhet aty, dhe se si e kjo model implementohet, vetëm përmes forcës, përmes forcës të shkëtërore. Dhe kjo është gratë të ndërikike që ne nuk mund t'jatë të kundështarëve ta në asë kë përparësi, ti themi mirë, kjo është modeli mirë, për përshë pra mbetë. Jo, ne nuk e përgjësojmë do përvojën e vendeve tjera, sepse vete dhe përvojë është plotë kontradikta, edhe vete dhe përvojë, le themi, është një vojë situatë e ndërshqytës apo ndërëfus me njësë logikave të ndryshme. Qikoni, kujtë interesojnë universiteti, si kundër duham të bëjmë reformusi ta, si kundër është bërë në kiri, si kundër po bëhet gjithë një më formë britani, kujtë interesojnë, cilët e kështesin, cilët e kështesin, nga cilët e logikë. Ka të bëjmë me faktin se
duket sikur nga gjegjimi juaj ju jeni kundër universitetit private në mënyrë totale, përfshirëse. Ajo që unë mendoj se vlen të kufizohet këtu ose të përcaktohet është fakti se nëse ju ne përgjithsisht jemi ose do të jemi kundër universitetit private, të cilat është se shtatë profesorë që sa vullar nuk janë në shtatë të bajve dushme, apo jemi kundër këti modeli të universitetit private që po aplikohet apo që aplikohet në Shqipëri. Sepse, vërtet universitetet private për shumë në Britaninë e Madhe ekzistojnë dhe ka probleme dhe aty të mekanizmave apo të sistemit arsimilar, por logjika në cilin ato janë të përfshirë është totalisht ndryshe që e dimë të gjithë se ajo e fondacionet e donacioneve të tjera. Pavarësisht se aty kjo nuk funksionon. Ose mund të ketë probleme teknike të veta. Një realitet që shumë do doja të sjell në vëmendje është ai i Francës ku përveç universiteteve, kemi dhe lekoqë superiorë normal, ku përgatitën e lidat të arshme, dhe këto janë në fakt në rolin e universiteteve, të atyre dhe universitetet që ne duham se për cilin po plasim, dhe universitetet në vetë vete janë mësë shumëti në rolin apo në mësëtë në shkollave të larta. Do me thënë, bashkan gjitë me njërin edhe dy parafojtëve, si pas të cilët një farë alternative duhet, një farë alternative ndaj kësaj reforme, ku unë mendoj se një pik kryesore përveç parimeve që vëtë dhe janë përësisht dhe akord, parime të vëtë mështet, duhet tjetë zhvillimet dhe fëqizimi i ndarjes me shkollave të larta dhe universiteteve. Sepse për aq kohë sa tregu vazhdon të jetë, për aq kohë sa për momentin, ne nuk mund të kundërshtojmë sistemin, apo të avizojmë atë, atëherë, sistemin ku jetojmë të gjithë globalisht. Atëherë, ideja është duhet bërë fundarje, do me të përcaktohet, jemi kundër privat, universitetet private në tërsi, jemi pro universitetit publik dhe bashkëtesis me privati, apo si që unë mendoj, duke pasur parasysh aplikimin e logjikës së tregut në universitetet private në rrethin shqiptar, unë mendoj që ky lloj reforme është shumë i përshtatshëm vetëm për universitetet private. Pa përfshirë politike, por, kur flasim për sistem arsimor, del nevoja për të përfshirë të dyja bashkë. Pra ndaj mendoj që do t'jemi pak më realitë të sqarën të koncepte. Me sa këmë kërëm, duke djemë të vizës, duke qëmë pjesë e vizës, të vizës e drejtëtas nuk është ka një qëndrimi të po. Nuk është se ne kemi një qëndrimi... Nuk është shumë rejti për tasë. Për me ndimi tim, të e në universitet për vasë, të është në oksimoron, për me ndimi tim, është në singularitet, skaj, nuk duhet këtë universitetet private, se tjo, të sashtë është kredit e divinë, këtë e apogarimë, nuk është pjesë e vizës, tani, sigur që ne mund të rrugës, mund të diskutojmë edhe mund të klasën e rrugët. Po ashtu për përë rastin e Anglis, një fjallë, me qeverin e fundë, reforma dhe qeverisë të Kamerun. Një ka gjyra që në përka që në kjo, shteti ka thë, disa dhe, të kura mund të financojë, shumë filozofinë, shumë interesantë. U thotë studentëve kërëni, që se do një të studionë filozofi, filozofia nuk i duhet asë kujtu. Pa, në sigurisht nuk i duhet shtetit se të shtetit e vëndjushim, nuk i duhet tregu, se të tregu në pashkore vëndjushim, dhe njëri, ose një subjekt që vëndjushim gjërat, nuk e vjetë financore, ose vjetë financore të kujtë dhe rahat një punë. Qeveria britanike thotë, u thotë studentëve britanike, në rrasë se ju do një të studionë filozofi, pa duani tërësisht koston e studimit. Nga në tijë, u thotë devërdanet e filozofisë, në rrasë ju do një të dijetoni më tregë, me që nëse unë nuk duhet financore. Gjeni në mënyra nga mëna, si të ashtë, akrobatike, për të jetuar. Edhe një ka këshilla që vjeve dhe vërdanet e filozofisë është kjo, do një sofist në shkutim, për nga artisti tje fjana, menagjera, e institucionet, agencive private, firmate, për nga artisti në retorikë. Roli filozofit është e kjo që kivit i kush të person që merë në marketingu dhe një tërbashë, dhe këta bëjt sofistët, ka bëjt edhe një qesë sa punë i për pjarë. Dhe kështu dhe, për kemi të para shtesë, për të barë dhe me punë tjerë. Tani, për me një një kush model i keqë, ku do edhe në Britaninë. Dhe nuk është të shështje vetëm... Në përmë të ndonë, dhe të e kauzat i hapi një nga jetë, shumë i shumë për masime të tyre. Mund ta... Se përdojnë të një që jakë të njësit e jemi në njësit e të gati, të themi, ta marim problemin si që është. Nuk është se ne të nëzorëm për shumë, së pozojnë se unë jam amperë në njësë, pas të putimin jam këtu, gjithkohë, ose tjero. Dhe, që vitrisht, njësë majonë, filloj të flasi kundër universitetit privat,
gjë që më ishte totalisht manjak i imparazoj, në qovë se nuk do egziston të universiteti privat shqipë. Të parë, nëse universitet shtetërorë, të nësë një një mos hapë privat shqipë. Ta fajnë një kushte, jo të eksperimentit me ndorë, se eksperimentit me ndorë është tjetër gjë. Në kushte ku kuptohet në njëtë nëse një ide është mani, apo është një rezistencë. Kushe hapë një universitet shtetërorë? Në 2006, unë punoja një universitet privat. Në atë moment, shpikëm dhe termin universitet jo publik, shkollë publik. Dhe kam shpyrë një student i përndër pyetje në ministri. Në atë kohë, më që në të fajë, e dhe shpyetje në ministri, qëfar do të universitet për publik. Naturisht, ministri, e dhe në prapë, që në sotë një randë. Që se ka shumë, nuk upton atë që më si moroni që dohë. Talim që nuk mund të deklarosh asë një dojë institucionit për t'ijes të jetë sekret. Dhe unë beja shakam i studentë dhe thoshe, kjo jeni në universitet jo publik, do të të. Nuk e ti njëri nga hymi. Me ju japim libra sekret. Kur ju pyës në provim, ju e dini me kote që pyës ju. Notën si jau deklaroj, nuk e ti si jau transmitoj në përruk sekret. Ku shë hapë një universitetit privat? Në qovë se ne do kreshim ku në universitetit privat ne mund një manije, nuk do mbani më një që universitetit privat dhe bëjnë në ushtë të shqita. Jo inisiativa privat. Doko, kjo njësë, nuk është kundër inisiativës private të prodhimit, kryimit, jo, është kundër rezultimit privat të një forme krimtarie, kur vetë krimtaria nuk e pranon në sens një. Sa, në momentin që, po flasim e realitetin, sepse duket si kur unë po e pragmatizoj dhe po e kështëzoj shumë qështje, në? Po realitetin është këtë, po amë përduane, kemi e shumë tjeshtë zbrazi konceptesh, sa, dalja jashtë dojë, mos konsiderata, apo konsiderimi i universitetet private, si oksimoron, pa mërësi se teoritisht jam shumë dakor në qështje, në praktik dhe në realitetin shqiptar, shkon kundra kauzës, e bën kauzën në universitetit publik më pa kredibët. Do t'i kuptoj, shumë një një që një. Rëndaj, i ndajnë pozicionet e shpresit. Pozicionet e shpresit janë. Këtu është një grupë studentës, të cipë të kërkojët ma dhe të institucionalizohet të disimë. Unë jam d'akord me që praktikë. Eksiston një grupë, njerëzit, student të universitetit shtetërorë, të Tiranës, mund të shkrije më tejtë të universitetet shtetërore, të cilët janë të angazhuar në dije, në një dije aktive, nuk quen më as student, as pedagog, quen militant intelektual, mund të theni këtë termë, mund të quen si duhet, punëtor të dijes, punëtor të dijes të së pa kualifikuar, do të shfarë universitet, mund përgjizohet të universiteti është vëndi, ku qdo njëri 4-3 të dijet me zhuar se qështë. Pik, më do kërkoj si të gje që është me zhukuar se qka që më do farë. Dhe kjo është dalje në pa, në publik, i personit privat. Që e një si person privat, u fund në student, dhe u bëjt që një publik. Ky është vëndi, ku a ju bëhet që një publik. Pozicioni shpresit të këti vëndi, nuk është pozicioni shpresit të pësës. Ta i për marrë partini kushtë. Që e ka shumë të drejtë të tërë, unë jam parti socialiste, jam parti e majtë, detyra i për shmerë në universitetin e shtetërorë, privatit bëj shfarë të tërë. A partia socialiste e majtë në pushtet, ka eksekutivit, ka të drejtën të tërë, të bëj shtetërorë privatit, unë jam parti e majtë, unë meret me të gjithë që është dispozitiv shtetërorë. Partia e djallë, liberale, unë da aktivizoj gjithë privatët, nuk do mërë me shtetërorë, shtetërorë do jetë minimum në rejtë. Por këto lojë funksionës që janë parti në pushtet, kanë të drejtën të ndërtojnë një lojë indiferencë ndaj të shkaje dhe një lojë diferencë ndaj të shkaje. Ne jemi student të Universitetit Shtetërorë. Flasim për maksimalizimin e shprejes së subjektit student, do të nashqetson studentin, i cili në formë totalisht arbitrare, nga programet të ekzekutivit, është përsaktuar në kuotat që një universitet. Nuk është të mështë. Do bëhet një konkurs në degën X.
në departamentin për të regjistruar në X studime. Futuni në konkurs kushti do qefi. Ama ne e dim votat, sepse i një shtetë, dhe qëfar planifikojnë bukurinët e nevojshme arsip njërzore. Themi një që i veta mund të futen të geodekë. Jo, kemi të një 350 veta në ekonomi. 600 veta në juridikë. Pse, futuni. Dhe kemi vrar studentin, do të thotë, ne si shtetë i kemi të gjenëruar koncept. Tani, s'faq do bëjë kjo studenti vërtet që merë pjesë në kjo mbledhja, se kjo është galave e pedagogu që që të keqë dhe thotë, ju e keni fajnë studenti, si që të mund shpeqë. Dhe kujti dhe, pikër ishtë ati që vjenë në simë. Dhe është paradoksi që unë që me përbalë një studenti që është korekt, dhe i përdora student korekt për bërë akuzën ati që s'vjen fajnë. Dhe i që s'vjen fajnë është merë. Pa i shtesa që shteti e ka mund për të privatizuar universitetin shtetërore. Do të shteti mendoj mirë të privatizoj në dy forma. Të ndërtoj brënda universitetin shtetërore një dosë të madhe studentës që privatizojnë, që sekretojnë, që fshejnë të qenë student, dhe nga anë atyre tha, tani do të ta institucionalizoj, me qëfar, me aktivitet, biznes, pedagogji private, në figura që i tim shumë mirë, jashtë në universitetin, do të shkatroj shtetin, universitetin të shtetëror të një. E privatizojnë në form infra dhe në form ekstra. Që që studentit të mund tërtet, i takon të thotë, universitet privat nuk ka mund së të këtë. Në të shojmë dhe struktura francesë, dhe në jam shumë nga kërë të në nësë. Në shqipion darja shtetëbi, darja në shkullave të arë në nësë, duhet të kësuar dhe shtetëbi, se këta thëmë për ta shpiguar në njëra që dhe bëja, kam në shumë diskutime, kam hasur me këtë në diskutime në shpate jashtë të tuaj dhe dhe që në shumë fakultetit e këtë tjerë. Kam hasur me këtë lujë oponente në anë e politikë bërje, së tani, të tipi që, vërtet ju flisni për Universitet Publik dhe në gjithë e dimë se si e duam për Universitet Publik, por në këtë reformë arsimore të gjithë sistemit, nuk mund të lihet jashtë universitetin privat, është një mast, është një kusht. Qështë në politikë bërë, e pavarë se se ne duhet të jemi apo në kemi dhe akord në këtë. Qëllimi i qasës studentore nuk duhet të jetë të vim si analist të gjëndis aktuale, apo të shfaqim hapur një qëndrim dhe privates dhe publikes. Ndo është ta kjo mund të bëhet duke përfisuar cënimi që mund të bëhet sot publikes. Ne dhe nuk duham që të privatizohet ajo pak publike që kemi. Vetëm në këto mënyrë, ashtu si punë vjen edhe në parim si oksimoron, që vjen si pak të timsi termash, ashtu qaset edhe në praktik. Pra, këj privatizim, në ditët e sotme, në kupton që privatizohet publikja. Kështu që kemi se bëjmë një ndarje me fikë të privatës apo publikës apo shprehemi hapur nëse e duam private në parim apo jo. Edhe element shtes pak të nëjës aktivitet që ka pas njësma. Në shdo qëndrim që është mbajtur, ka qënë ose në ambjentet universitetet publike, ose është drejtuar me tre komunikata rektoratit Universitetit Tiranës dhe si tiri për rektoratit Universitetit tjera publike, ose është drejtuar për qëndruar edhe me grupë të balë për ministrisë. Në asë një nga komunikata publike që kam bajt njësma, më kemi marrë asë një moment në këtë armikun që na ofrojt nga jashtë fëndë universitetet private. Në asë një komunikat nuk eksiston, pastaj se duan të na vendosin në një loj dualiteti nga jashtë, është punë për atën që ta imponoj një gjithrimi nga jashtë, ne du me kryupën nga vetja jonë, kjo është parimi basë. Dhe është shumë nga tim që nuk kemi marrë në universitetet privat, se universitetet privat nuk është vëdhen të qështje e studentë, që i përket studentë, po është në qështje që i përket pensionistit, punëtorit, sepse ka disa probleme cilat i kemi evidentu tek vetë eksistenca e universitetet privat. E para, universitetet privat e janë përjashtuar nga shumë deturime bazike fiskale, nga pagimi të vëshës, nga pagimi i qërave, si që duhet më pagu, përshemë, si që me bleftën rrale të tyre dërtesave publike në cilat i kanë saptu këta universitetet private, sot në ndërtes publike në cilat në gjithë një universitet privat paguet, më pak se sa paguin këtë konviktorët një ndërtes konvikti, përshemë.
më lirë pagun universiteti privat godinën publike, sa vetë studenti godinën publike. Pika 2 është universiteti privat, përveç se nuk prodhon dot vlerë shoqërore dhe shtyn makineri diplomoresh, po klon edhe nga evazioni fiskal. Problemi me universitetin privat nuk është se është një krizë financiare. Ai është shumë mirë nga lekë, po lekët i merë në mënyrë jo publike, në mënyrë jo formale. Dhe pika 3 është se në gjitha vendet, si pas logikës politike, ekonomike, si pas gjitha logikave normale, qytetare, perëndimore, demokratike, është universiteti publik i cili duhet taksu pagun studimet universitetit, universiteti privat i cili duhet taksu pagun studimet për vetë universitetin publik dhe universiteti publik për universitetin privat. Pra ne nuk do ta pranojmë fare këtë diskursin se pse po e mbroni publikën dhe po e kritikën pse po mbroni publikën dhe po simboloni privatën. Mendoj se mbrojtja e publikës ka edhe përbazë, domethënë edhe themelore vetë me kritiku universitetin privat sot në Shqipëri. Jo vetëm për kushtet në cilat gjen, por edhe për pasoja cilat i ka dhënë shoqërisë. Ne kemi për shembull në isha Buqis para disa kohësh, dhe pas së Buqis kishte universitetin Prishtinë. Ishte një ishte Gorbaçepsi, dy dhomshe dhe aty ishte Universiteti Kristal. Ndërkohë në Kukës ishte prapë Universiteti Kristal, si për një parukerie ose një qitë një parukeri, një garsoniere e vogël aty ishte Universitet Kristal. Dhe tu kemi një lloj universiteti, do të thonë planetar, ndërkombëtar, UFO, jashtëkohësor, gjithë llojet e universiteteve. Dhe universiteti privat nuk është problemi se kemi ne problem universiteti privat, po është universiteti privat ai i cili ka probleme me ne. Si nuk ka probleme ju, nga privat jam dhe unë kam ardhur këtu me çfarë fjalë. Ideja që se mbrojë publikun dhe është privat, ideja që thjesht të merret në konsiderat e këtë qoftë edhe për të kritikuar siç po. Ajo që farë më ndrodhi është se për ne nuk kemi kohë dhe të më thënë edhe për ta përmbyllë. Ideja është që kritika universiteteve private, e kjo rrëtës ma jo në shërbej si shembu për vetë studentëve universiteteve private, duhet vje nga ato që e konstituojnë atë universitet privat, po e përdorin prapë në mënyrë konvencionale dhe më thënë termi, nga student vetë brenda. Për shembull ka dalë rrëfimi në një nga vendja të shkruara, nga një ish punonjës e një universiteti privat, detyrën që do të thënë Klodin agregon situar që ne e ka bërë akoma me mjë një gazetë, e cila ka dhe për detyre i shkon për shumë për shtatë të bëjë këtë, në bashkë punim me një ish punonjës e do të thënë ish profesore të universiteti privat, e cila ka në gjithë një rrëfimi, një të vërtet të mënyrës organizimit punës edhe situar që tjetës universitar brenda një institucionit caktuar. Kjo ngelet, dhe me thë njësë ma jonë shërbes që shembul për të bërë tjertë që epsojnë disupe, dhe me thë një institucion privat, për të tërgu të vërtetin e për të bërë ato që po bëjmë ne. Si ku po kritikojmë ne fort nga rektorat, idejt e kryministi që janë ato që shihen si juridikisht koka e universiteteve publike së shtetërore, ashtu më të bëjnë edhe student vetë universiteteve private. Më shumë se si shembul nuk e dim ne të vërtetin e atyre, se jemi këtu, se sa e dim vetë student që prijetojnë. Edhe me këtë thëmë të mbyllim për sot për të lënë për organizimin e prijesat dhe tjela pra në vazhdim se këtë projekt të sa duke do jemi permanent edhe pa finalitet.